내림이 많이 다 펀드! Përshëndetje, mirëdita të gjithëve. I nderuar zot sekretari i shtetit për mbrojtjen e mbretërisë së bashkuar, të nderuar të ftuar, ndihem realisht e kënaqur, emocionuar, e nderuar sot që mirëpres në Ministrinë e Mbrojtjes një mik timin personal, por dhe një mik të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Zotin Fellon, sekretari i shtetit për mbrojtjen i mbretërisë bashkuar, me cilin pata mundësinë dhe kënaqësinë të bisedoj mbi çështjet aktuale të sigurisë, si dhe bashkëpunimin e ngushtë midis Shqipërisë dhe mbretërisë bashkuar. Zoti sekretari i mbrojtjes, gjerastin t'ju falenderoj për vlerësimin që ju i bët ftesës tonë për të vizituar Shqipërinë dhe në mënyrë të veçantë për ndihmën e vazhdueshme që mbretëria e bashkuar si vend aleati NATO-s i jep Shqipërisë. Ndërkaq, falënderimet e mia shkojnë veçanërisht për punën e çmuar dhe të pakursyer që ju bëni për të thelluar më tej bashkëpunimin dy palësh në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Ky bashkëpunim tashmë ka prodhuar rezultate konkrete dhe të prekshme në drejtim të përmbushjes së objektivave të përbashkëta, fuqizimit të sigurisë, stabilitetit dhe zhvillimit të vendit tonë, të rajonit dhe më gjerë. Vlen për të theksuar bashkëpunimi në fushën e stërvitjeve dypalëshe, ku do të veçoja Albanian Lion 2016. Sot kemi në terren mbi 2000 trupa që po stërviten në bazat tona ushtarake, nga cilat 1500 janë trupa britanike. Gjithashtu, po mbyllim stërvitjen e përbashkët shumë palëshe në kuadër të NATO-s, siç është ajo që të gjithë tashmë dini, e keni paraqitur edhe në media, Joint Effort 2016, me përfshirjen e 1500 trupave nga vendet aleate. Gjatë takimit,
e falenderova sekretarin Fallon për mbështetjen e vazhdueshme dhe të vyer që Mbretëria e Bashkuar jep në fushën e arsimit. Sot personeli i Ministrisë Mbrojtjes është prezent pothuajse në të gjitha akademitë prestigjioze të mbrojtjes në Britani. Bashkëpunimi dy palësh ka arritur nivele të paimagjinuara më parë. Ndihemi thjesht komod dhe krenar për këtë që kemi mbritur. Ndërkaq, ri konfirmova se qëndrimi i Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë dhe natyrisht ai i qeverisë shqiptare është i palëkundur për sa i përket angazhimit të aleancës në rritjen e kapaciteteve të parandalimit si dhe të mbrojtjes së kufive NATO, vendime këto të marra në samitin e fundit të Varshavë. Shqipëria do të jetë përkrah çdo vendimi që NATO do të marrë në mbrojtje të sigurisë, të stabilitetit dhe të paqes në vend apo në botën që na rrethon. Lufta kundër terrorizmit do të jetë një luftë e përbashkët dhe në këtë frymë e ftova sekretarin Fallon që të na bashkohet në procesin e ngritjes këtu në Shqipëri të qendrës së ekselencës kundër luftëtarëve të huaj. E sigurova kolegun britanik që Shqipëria do të vazhdojë të thellojë bashkëpunimin rajonal me qëllim promovimin e stabilitetit politik, të sigurisë dhe të prosperitetit ekonomik. Gjithashtu, kemi mbështetur fort integrimin e mëtejshëm të vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor në familjen e madhe euroatlantike. Ne jemi të bindur për rëndësinë geostrategjike të antarësimit në NATO, jo vetëm për aleancën, por mbi të gjitha për rajonin tonë, duke përforcuar mëtej arkitekturën e sigurisë në hapësirën euroatlantike. Mbretëria e Bashkuar është një partner shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Dhe si e tillë, ne duam të përforcojmë gjithmonë dhe më shumë bashkëpunimin në fushën ekonomike, politike, kulturore dhe atë të edukimit. I nderuar sekretar, edhe një herë ju falenderoj sinqerisht për vizitën, të cilën e konsideroj të një rëndësie të veçantë, të parën të këtij lloji në historinë e marrëdhënieve Shqipëri-Mbretërie e Bashkuar dhe një bazë të mirë të sukseseve të mëtejshme në marrëdhëniet midis dy vendeve tona. Ju faleminderit për prezencën dhe një herë shpresoj që të mund të gëzoni sado pak nga bukuritë e Shqipërisë. Qoftë kjo duke filluar nga ditët me diell, qoftë kjo nga mikpritja, ushqimi, ajri dhe çdo gjë tjetër që do të gjeni të këndshme në një vend si Shqipëria. Faleminderit edhe një herë. Thank you for joining us today to witness a small historical moment. I am delighted to be the first British Defence Secretary to visit Albania and to do so at an important moment when you host exercise a joint effort with troops from the United Kingdom, the United States, Kosovo and Montenegro, one of the first major multinational exercises hosted on Albanian soil for some time. So the first reason for my visit is to therefore observe exercise joint effort close up, and I'm very proud that the United Kingdom is playing a full part in it with around 150 armed forces personnel from Britain involved. Our troops will not just be showing off their strength and skill, but they will be demonstrating too that although Britain is leaving the European Union, our commitment to the security of our European neighbours and to NATO, the cornerstone of our defence, remains as strong as ever. Second, I'm here to pay tribute to the strength of the Albania-UK partnership. This is a partnership that dates back almost 100 years, but in most recent times it has been growing stronger and stronger. Our Royal Marines and your commando battalions have taken part in many exercises, from Albanian Lion to Dragon Hammer and Venerable Gauntlet. Our troops not only relish visiting Albania, but they now regard their Albanian allies as the closest of comrades, a situation ably assisted by the excellence of the training facilities here and the hospitality that you have extended to them. So thank you for that.
Finally, I'm here to look at new ways of powering up this partnership as allies in an ever more important alliance strengthened by the Warsaw Summit. As parliamentary democracies, as modern, vibrant nations that face shared threats and challenges from mass migration to terrorism and corruption, we have every reason to work together and come together more closely. That's why Minister Kodaly and I have set today a new level of ambition for our partnership, and we will intensify that by opening a British defence section in Tirana next year and appointing a resident defence attaché. Finally, let me say that next year is an important year for the United Kingdom as we take over the leadership of NATO's Rapid Response Force, the Very High Readiness Task Force. As we lead that force next year, we will have Albanian troops alongside us within it. And I'm therefore delighted that this already strong partnership will be going from strength to strength. Thank you. Përshëndetje. Një grup ushtarakësh rus ndodhen në territorin ton. Cili është inspektimi dhe roli I tyre në Shqipëri? Dhe për sa kohë do të rinë dhe cilat janë zonat që po inspektojnë? Dhe ka një koincidencë me stërvitjen e NATO-s në Shqipëri? Faleminderit. Kjo nuk ka të bëjë fare me vendet e NATO-s. Shqipëria, ashtu si dhe Rusia, është anëtare me drejta të plota e Organizatës së Sigurisë OSBE. Dhe bazuar në veprimtarinë e përbashkët të vendeve anëtare të OSBE-s, Shqipëria, ashtu si dhe Rusia, ashtu si dhe gjitha vendet anëtare, kryejnë veprimtari të armë kontrollit në vendet respektive. Ky është një aktivitet që Ministria e Mbrojtjes me përfaqësuesit e saj e zhvillon normalisht në vendet të tjera të OSBE-s dhe përpasoi pret dhe vendet e tjera anëtare të OSBE-s ta bëjnë këtë gjë. Shqipëria, ashtu si Rusia dhe vendet e tjera kanë nënshkruar një konvent që është ajo e armëve të kontrollit. Dhe kjo është një procedurë krejt rutinë që bëhet çdo vit dhe është bërë dhe më parë. Besoj që misioni I tyre mbaron në datën 30, pra janë disa ditë. Dhe sigurisht që ne jemi një vend që I respektojmë konventat që nënshkruajmë, edhe detyrimet që lindin nga të qenit anëtar. Nuk ka të bëjë me forcën armatosur, nuk ka të bëjë me NATO-n, nuk ka të bëjë me aktivitetin e mirëfillt të Organizatës Atlantikut Veriut, ka të bëjë me një procedurë që ju thash lidhet me procedurat e armë kontrollit, një procedurë e cila është krejt rutinë për një vend anëtar I OSBE-s. Zonat e përcaktuara, patjetër, zonat e përcaktuara janë zonat që përcaktohen, që lejohen, merret leje, pra e gjithë procedura është e mirë përcaktuar si ne kur shkojmë në një vend tjetër, ashtu dhe kur ata vinë këtu. Tjeni të sigurt dhe të qetë që asnjë sekret ushtarak nuk transmetohet tek personat përgjegjës. Personat përgjegjës merren vetëm me punën që është përcaktuar bazuar në konvent të bëjnë dhe janë dy gjëra totalisht të ndara nga njëra tjetra. Pavarësisht se edhe brenda Ministrisë së Mbrojtjes ekziston një departament I armë kontrollit që merret me këtë fenomen në vendet e tjera anëtare të OSBE-s, siç dhe përsëri tash më sipër. Kisha një pyetje për zotin Fellow. Jo më larg se dje, sekretari I përgjithshëm I NATO-s Stoltenberg deklaroi që forcimi I bashkëpunimit të Evropës për një mbrojtje të shteteve të Evropës me një ushtrim më vete nuk minonte aleancën euroatlantike. Ka një koment zoti Fellon lidhje me këtë deklaratë të sekretarit të NATO-s? We discussed this the meeting of the European Union countries in Bratislava on Tuesday. And there is real concern amongst many member states, not just Britain, at the loss of sovereignty that would be involved in creating a EU army and the unnecessary duplication with NATO in the creation of yet another operational headquarters on behalf of the EU that would simply duplicate what we already have in NATO. Now, we agreed at Warsaw that we would work on ways for NATO and the EU to cooperate more closely together
for example, in dealing with threats from hybrid warfare, threats from cyber penetration, and there is plenty we can do working alongside each other without new proposals to create new and unnecessary institutions and structures. Okay. Thank you.